Dhe, si djallë, si babë, e mu hikë të babë si përzër të visin këri, bodava e cmenë. Si djallë, si babë? Si djallë, si nëmë, dhe thonë se baba, baba o qumë, s'ke baba, thmija pa shku shkollë. U qifësha, u qifësha fucking trumpë. Dhe të thonë se t'alë basë t'alë. A të thash? Si e për një. Ha? Ej, bje njeri bosh. Bosh, ha? A s'kishtë të gjësha po fillin e ështëtome? Dismija e të të prit për atëbusi me shkur shkolle ti, atëbusi hikë. Jam këll të formë ti. Të formë mu, jam është të mosi ka të formë. I ne bi qëtë të sa ti që përgjumë, jo, po që shtonë. Që ishi vetë në bëzë. Me shkullë me ngajtë, 60 vjetë me njekë atëbusin. Me njekë me shkullë me zonë.